në procesin cilor, e cili është një proces i jashtëzakonshëm cilor, cili është duke ndodhur anë e kënd Republikës kënd, se nuk ka përgjegjësi dhe nuk duhet me përgjegjësi. I bindim edhe ata, mos qëndrojnë shtëpi. Ti jenë pjesë aktive e me t'ju, edhe një të po presë nga ju që t'merë një përgjegjësi me dijen e jujt, me pasionin e jujt dhe me qëllimin. Po, kështu do të kemi sukses, kështu do të arrim aty ku dëshirojmë. Jo vetëm antarësimin familje dhe ju falenderoj se keni zgjedhur një adresë politike e cila në retrospektive në vetë po një dhe ku tashme dhe tamme në vetë e ka si sinonim pikrisht adhe jo tonë e Republikën e Kosovës, e ka qytetarin tonë, e ka të arme përindimore të shtetit tonë, e cila është tërësisht përindimore, e cila është tërësisht e kondensuar zhvillimin ekonomik në ekonominë e lirë të tregut dhe në integrimet e cilëbashme euroatlantike të kombit tonë. Ju uroj suksesin jetë, dhe edhe ku uroj që sot ju të merrni edhe vendimet e duhura në sjelljen e atyre cilët juve do t'ju përfaqësojnë për 4 vitet e ardhshme. Ne kemi një qëllim, dhe ai qëllim është shumë i kristalt, është i pastër, si buron nga sakrifica jonë dhe nga dëshira për të ardhmen. Ai qëllimi është Kosova e zhvilluar, Kosova perëndimore, e integruar në Bashkimin Evropian, e integruar NATO. Këtë do t'ja arrim, po në edhe ku. Integrimi jonë Bashkimin Evropian nuk do të do të asesim. Televizim nga vendi jonë, të alëshojnë vendin tonë. Për këtë rasim, ne duham liberalisim të vizave cili do të ndohë këtë pjesë fundit vitit. Kjo është arsyeja dhe pse tani jam duke vizituar shumë e shumë qendra anë e këndë Bashkimit Evropian. Por, që të kemi mësi që të rinë tonë, që ju, televizit të asheni jetën atje, studioni atje, një të ku biznesit tonë, akademike tonë, të marim përvoja dhe të shkëmbejnë, dijen, eksperiencët, madra, por asësi të jetojmë atje. Për arsye se kemi lindë këto, dhe duham të jetojmë pikrisht këto këto krenare, cilën e kemi të rashkuar dhe cilën ne e do të zhvillojmë.